Prezidenti është gjë e më kotë që diskutohet. Po zgjidhë një idiot atje që do mori fondet e rallës, do mori kënaqësi të rallës, benefisë të rallës, për mendimin tim. Nuk ka më njeri si vlen. Asnjë? Jo, për zotën, jo. Jo, farë, asnjë. Këtë taftë janë, të mirë janë. Njëri të zgjidhët nga to. Të gjithë të korruptuar janë. Pa, jam i lodhë, nuk më intereson. Kaj nuk ka shumë rëndësi grua apo burrë, ka rëndësi që të ketë një president, që të ketë tjetë mbi palët. Ato që janë aty brenda politikë, më nuk më pëlqen asnjëra. Tjetë edhe grua, po ta meritoj do vetë. As grua, as burrë, me një huaj. Këta butalliqe të i gocë bërë, këta sa zangurë që janë ta, këta që i vetë shpallë. Në lullëzime i mirë është, në në fatos nana i mirë është, të gjithë politikanë të mirë kanë gjanë. Edhe më amik dokle, ha ha. Sazani, Sazani. Më pëlqeni Zefina Topalë. Unë e kam në amik dokle, për shembull. Mendoj për Malinda Bregun me që është nga të dy krahat, si me thënë, do të thënë, mund të krijoj një unitet. Stresin për shembull, ta zgjidhën president do ishte. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.